Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Shtëpia më e famshme në Shqipëri po sjell emocione, debate dhe të papritura. Së fundmi efi me rikthimin e saj ka zhvilluar një debat me Dejan, që për shkak të nominimit të saj u eliminua një muaj më parë. Pas agravimit të dyshes, ka reaguar ish-banorja e shtëpisë më të famshme në Shqipëri sezonin e parë, Beatrix Ramosaj. Përmes një Instastory, ajo ka postuar një video të banores Dea Michel, duke treguar për krajen publike drejt saj.